Plasin dorheqet në drejtësi pas ultimatumit të SBA për hetime, të gjithë në aksion për të shpëtuar pasurit. Thirrjet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të nisur urgjentisht hetime dhe bilanci pozitiv i vettingut ka rritur ankthin dhe panikun në radhët e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Deri më tani të gjithë prokurorët dhe gjyqtarët që janë zhytur në afera kanë përfunduar jashtë sistemit të drejtësisë, ndërsa një pjesë e tyre rrezikojnë të ndiqen dhe penalisht. Por ditët e fundit është vënë re se një pjesë e njerëzve të drejtësisë po dorëhiqen, para se të dalin para komisioneve të vettingut dhe të njihen me gjetjet që ekspertët e komisionit të pavarur të kualifikimit kanë konstatuar sa i takon hetimit në tre shkallët. Sikundër është ajo për pasurin, integritetin moral dhe profesional. Por kjo lëvizje gjyqtarëve dhe prokurorëve që po shmangin përballjen me vettingun është një strategji e mirë menduar në mënyrë që të shpëtojnë pasuritë dhe ndëshkimet. Sipas ligjit, KPK gjatë procesit të vettingut shkëmben korrespondenca me gjyqtarët dhe prokurorët që janë duke hetuar nga komisioni, ku në disa raste që ka paqartësi, kërkon nga ta informacione shtesë. Por duke qenë se këto korrespondenca tregojnë qartë se diçka nuk shkon dhe se deklarimet e gjyqtarëve dhe prokurorëve nuk përputhen me gjetjet e ekspertëve të komisionit të pavarur të kualifikimit gjatë hetimit në të tre shkallët, njerëzit e drejtësisë zgjedhin rrugën më të shkurtër për të shpëtuar darve të vettingut. SBA dhe BE duan hetim ndaj të ngelurve në vetting dhe kjo do të sjellë jo vetëm dënime me burg, por dhe sekuestrim pasurie. Ka emra me mbi 1 milion euro pasuri dhe si pas ligjit antimafia, ajo duhet sekuestruar. Pra ata që e din se do të ngelin, vendosin të dorëheqin për të mbyllur telashet me drejtsin dhe në këtë mënyrë shpëtojnë dhe pasuritë.